Të gjitha kategoritë dhe llojet e bizneseve në kohë krizash janë të rrezikuara. Përveç mbështetjes financiare në një situatë krize, bizneset kërkojnë edhe siguri në sistemin fiskal. Për të përballuar situatën që po shkakton pandemia, eksperti i ekonomisë Zef Preçi thotë se biznesi ka nevojë për ide të reja. Biznesi ka nevojë për ide, dhe jo për ide fantasmagorike që lidhen me sistemin fiskal. Njëri thotë do ta bëj taksesh, tjetri thotë do ta heqë para, tjetri thotë do ta heqë edhe për 100 vite të ardhshme. Domethënë këto nuk kanë vend në një ekonomi, një shtet normal. Përgjithsisht sistemi, sidomos ai fiskal, duhet të qenë i thjeshtë, i kuptueshëm për të gjitha palët dhe se nuk le shtigje që të transferohen në xhepat privat, ajo që duhet shkojnë tek shteti. Sipas ekspertëve, biznesi që do të marrë goditjen më të madhe nga pandemia është ai që ka lidhje të drejtpërdrejtë me konsumatorin, pasi nga kriza bien të ardhurat familjare e përpasoj ulen blerjet. Mirë po ka edhe produkte që bëjnë diferencën, kështu po ndodh me detergjentët dhe ilaçet, të cilët po kërkojnë gjithnjë e më shumë në treg, si pasojë e pandemisë COVID-19. Nuk mund t'i japësh një recetë se cilat biznese janë më të rrezikuara. Më të rrezikuara janë bizneset që kanë varësi direkte nga fuqia blerës e konsumatorit. Nëse s'ka paga, nuk ka shitje të modrave, duke filluar me ushqimet. Në treg vazhdojnë të jenë të kërkuara, kuptohet, ushqimet, detergentet, ilaçet, por dhe këto janë duke zhvendosur burime të familjes nga një destinacion tjetër. Nuk udhëtohet me përpushime jashtë sepse s'ke mundësi edhe po të kesh tek. Atëherë këto para që kishe menduar të shpenzoje në këtë drejtim do shpenzosh diku tjetër. Në 6 muaj sipas të dhënave të drejtorisë së përgjithshme të doganave, vendi ka importuar 3.8 milion lekë sapun, agjent me veprim të sipërfaqshëm dhe preparate, nga 3.5 milion që kishte importuar në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në total për periudhën janar-qershoru importuan mbi 28 mijë ton sapun, agjent me veprim të sipërfaqshëm dhe preparate, nga 25 mijë ton që u importuan në vitin 2019.